Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Të gjithë tallin xhaketën femërore të Ledion Liços, por nuk do ta besoni sa kushton. Ledioni mbrëmjen e sotme po kritikohet për stilin e tij, i cili është shumë unik dhe avangard për shoqërinë tonë. Me një sako të zezë mori gjithë vëmendjen duke u bazuar nga stili, prerja dhe materiali. Por, kjo sako, e cila është sharë masivisht dhe nuk është pëlqyer nga shqiptarët, kushton plot 3295.000 euro. A do ta blinit ju me këtë çmim dhe do ta vishnit një diçka të tillë? Komentoni poshtë videos.